Kryeministri Berisha pohoi në mbledhjen e fundit të Këshillit të Ministrave se heqja e TVSH-s për makinerit e importuara dhe heqja e tatimit 10% nga rrogat e ulta do t'i kushtojnë buxhetit të shtetit rreth 150 milion dollar. Revolucioni ynë fiskal nuk ka të ndalur, tha ai, ndërsa premtoi se efektet pozitive do të jenë hapja e mirave në depune. Fillimisht do të kenë dhe në mënyrë të pashmangshme një efekt negativ mbi buxhetin. Ato makineri që importoheshin me TVSH, natyrisht TVSH-ja ishte ardhur e rëndësishme në buxhet. Dhe në tërësi jo më pak se 150 milion dollar. Të dy këto masa së bashku do të jenë minus. Por reformat kanë gjithnjë. Këtë logjikë. Një shtërngim i përkohshëm. Kryeministri cilësoi spekulative sulme ndaj taksës së sheshtë, ndërsa shtoi se në thelb ajo është si një taksë proporcionale, por që nuk urren të pasurit. Berisha tha se politikat që kanë tentuar të zinin problemet e të varfërve duke luftuar të pasurit tashmë kanë dështuar. Ato janë politika të cilat bazohen mbi instinktet, fakultetet e erdhat njeriu, të zilis për atë që ka. Politika të cilat janë për elaboruar, apo kanë dalë në Shqipëri nga arkivat e Partisë Punë Shqipërisë, si që ishte rasti i taksës koleka. Shefi i qeverisë kërkoi gjithashtu ministrit e jashtëm dhe atij të brendshëm që të kontaktojnë shtetet mike me qëllim heqjen e vulave non grata për shqiptarët që kanë bërë gabime të vogla, siç i quajti ai, gjatë qëndrimit në këto shtete.